shtojnë që më konë ushtari i mirë, nuk është me rëndësi qysh. Me rëndësi është që i kem kriju Serbisë pa siguri. Edhe nuk e kum kursy vetën. Nuk pe lujtrimin, po ju mundu me konë i shpejt, kur s'kem rri me organizu në grobë, nuk e kum kursy vetën, kem shku edhe vetë. Po njëtë kanë bëhë dhe shokët e mi. Ka raste plat që nuk jem konë unë, po jem konë shokë. Pra nuk është që përdu tash me lujt herojnë ose ku dion, asë bëshkobuen, po në ato rëthana për shavën Serbia o konë moralisht e shkatru. Si do mësë mas humljës që e pësun e humben Bosnjën, e humben Kroacin, Macedonin, Slovenin, kishte fillu pak një zbej e raporteve, malizi me Serbin, do me thonë Serbia nuk ka qenë shumë e fuqishme në Kosovë, të për shavën 97-ën të s'keshe mujtë kur me gjithë polec që është qëtit në përfshatra natën. Dhe 97-ën, dy polec që kanë vokarë një gaton, e kanë rejë një fshat, i kanë poshnu në familje. Pe ati momenti që kanë fillu armë me kërsit, mati nuk e pa polec, jashtë të reporteve tyne, stacioneve tyne gjatë natës. Edhe në rrasë se kanë bo një post-blok, po supozojmë në një zonë caktumë, jënë konë 2-300, se mos jënë dalë me i patrullë. Qyshe kanë pas zakon? Po, përmi ndalë këto patrulla, përdi kryu këto aksione dhe cilat kanë qenë të sukseshme, sepse ju një keni kalu dhe një luft shumë të madhe dhe jo vetëm pjesë e lutës, po për i si saj, të dhe mishë është dashtë me pas një stërvitje. Nuk e kam dëgjuar ndo njëherë kush stërvit fillimisht Daud Haradinaj? Në shkumjen e parë në Shqipëri, kërë kemi bo, normal kemi ekë shumë keqë edhe imaginata jam e u konë që Shqipëria është Amerikë, dhe me thonë është një vend i zhvillumë, i vend fatkesisht kur shkumë atje, dhe me thonë fukralak shumë i madhë, ka pas tjarë zakonëshëm, por që ka qenë një plus mundësit për me pas trajnime një në konë, edhe shumë për oficerëve të ishë në vërhojës të asaj kohë, një në konë dispozicion tonin. Ne në fillim jemi shku në Tiranë, e pej Tiranë jemi vendosë në Golem. Edhe aty me Adrianin, Adrian Krasniqin e... Duhet të thonë, ultimi ju i parë ka qenë në vitin? Duhet jetë 95-ën vjeshtë vonë, 95-ës. Edhe keni ultu më ka, sepse... Me gazmen me Metin, ditën e parë, me edhe me një shok tjetër, që le ka qenë pjesë e Shqipërisë, një farë Naimi. Po. Jemi vendosë në Tropojë, në kullën e Berishës, me thonë, të syllë Berisha, djallim i Sali, doktorit. Pe aty kemi shku të liqeni, kemi luftu me një anije, që ajo konë forma e vetme në atë kohë, që me traget që i tojnë. Jemi vendosë në Tiranë, kemi najtë disa ditë në Tiranë, ku shku më Tiranë, nuk u gjetë e mirë, nuk patëm edhe lidhje, kontakte për kraje, po lidhjem 5 vitrës, në hepe një kontakt që më shku më vendosë në Golem, në shpinë e Agjibabës, kështu ushqujt një burë i Macedonisë, një burë i mirë. Aty e kom taku edhe një farselimin e Luginës, Prësheves. Aty kom taku njerës të LKÇK-s. Po aty të një kem fillu stërvitjet me Adrianin, me Ilirin, me shok tjerë, që ndoshtë edhe me emna në tasaj kohë, ndryshe e në konë. Do të thonë stërvitjet profesionale i keni fillu me Adrian Krasniqin? Nese kësha mujtë mi qujtë stërvitjet. Sepse duke që ju keni kryu aksione, pra si mi bo këto stërvitjet? Kem pas përvoj. Kem pas përvoj se armë kem pas në familje, armë ka pas një vllanicë. Unë jëmë rritë me armë. Gazetën Demos mund të ndiqni edhe në kanalin në YouTube.